sa vom vollen Schock an dem Brüche, es gibt sa Adjeron se luftasht ma e madhe se, se Adjerim. E tha, ju thash nuk po shua arsye me prish, se mu pëse në kam hyt shkijet në qafë zotës, më ka fajnë në zotës, du me konë mirë, edhe Adjerimin du me e vazhdu. E dal me gjatë, ah ti kisha pas, nimi shpirë tajna, për Allahu krejt, krejt i kisha dhon.